Pas fitores në ndeshjen e parë të play-offit me ekipin e basketbollit të Partizanit, Teuta Basket zhvillon ndeshjen e dytë në Tiranë, në Pallatin e Sportit Aslan Rusi. Djemtë e Teutës shprehen optimist për këtë ndeshje, pas rezultatit të thellë me një diferencë prej 23 pikësh në Pallatin e Sportit Ramazan Njala. Ndërkohë që përgjatë këtyre ditëve, djemtë shtatlar të Teuta Basket kanë zhvilluar stërvitje intensive për të marrë një fitore të sigurt dhe për të vazhduar rrugën drejt finales së kampionatit. Ndeshja do të luhet të mërkurën në orën 18:00 në Tiranë në Pallatin e Sportit Aslan Rusi. Ftohen të gjithë tifozët të mbështesin ekipin përfaqësues të qytetit të Durrësit, Teuta Basket. Autobuzët do të jenë në dispozicion të tifozëve në orën 16:00 përpara Pallatit të Sportit Ramazan Njala.